Përshëndetje të gjithëve, i rikthehemi trajnimit, sot është dita e 10, tema për të cilën do flasim sot bën pjesë të rutinës e mëngjesit, sot është dita e fundit që flasim për rutinën e mëngjesit, që flasim si temë të veçantë, por që do e përsërisim, do vazhdojmë ta përsërisim gjatë gjithë jetës, sepse kjo është ura lidhëse midis mënyrës se si ne mendojmë dhe produktivitetit tonë gjatë ditës. Pra rutina e mëngjesit është ajo që do na çojë drejt këtyre dy gjërave shumë të rëndësishme, që të mendojmë pozitivisht dhe të jemi produktivë dhe të mbarojmë detyrat e ditës, të cilat ne i vendosim vetes. Atëherë, ndërkohë që një ditë më përpara folëm për si të jemi me energji, si të vazhdojmë ditën me energji, sot do flasim se si të jemi produktiv. Si të jemi produktiv në mëngjes. Atëherë, telefonin një natë më përpara e kemi lënë jashtë dhomës së gjumit. Okay, me alarmin e parë që bie direkt çohemi, nuk e shtyjmë alarmin dhe vazhdojmë bëjmë ritualin e mëngjesit, 10 deri në 30 minutat e para, nuk prekim telefon me dorë, nuk hapim kompjuter, nuk ndezim televizor, nuk ndezim radio, nuk lexojmë gazetë, domethënë asnjë mënyrë se si bota jashtme të na futet këtu brenda, ne ndërpresim, nuk e lejojmë. Në mënyrë automatike, duhet të na bëhet mësim të tundon telefonit, shikosh Instagramin. 5, 4, 3, 2, 1, unë nuk do t'a prek telefonin me dorë. Stop, do t'ndalosh vetën tënde, okay? Atëherë, do marrësh bllokun të cilën ti shënon. Do marrësh dhe stilolapsin. Dhe 10 minutat e para do programosh ditën. Është sipas këtij programi që unë ju shpjegova. Programi original për ata që duan është në këtë lloj mënyre dhe unë mund t'ua dërgoj që ta shikoni. Ndihesh bosh, ndihesh si themi ne çka hajt më. Mirë, shumë mirë dhe energjik, okay? E simbolizon me këtë pjesën e si karburanti makinë, sepse fundi atë ne duam karburant, karburanti në njerëzve, karburanti që ne kemi është energjia, okay? Në qoftë se makina ka naftë, ka benzinë, ne kemi energjinë. Ne duhet energjia. Problemi jonë është që nuk e ku shkon dhe e merë energjinë. Buron nga këtu, duhet i flasësh vetes pozitivisht, që të mbushësh veten me energji. Atëherë, në bazë të këtij programi, 10 minutat e para do programosh ditën. E shpjeguam edhe një herë data, ora, të gjitha këto e keni të postuar dhe të përkthyer në shqip e keni në Instagram, e keni si foto të postuar aty. Atëherë, të programoni ditën tuaj. Që të keni një ditë produktive, që të jeni produktiv, duhet që të zgjidhni një projekt, të zgjidhni një gjë si më kryesore që do punoni atë ditë. Do me thënë diçka e vogël që ju do punoni atë ditë, dhe kjo do ju bëjë që të ecni para dhe të jeni produktiv në lidhje me një çështje dhe me një projekt të madh për ju. Okej, por janë ato mikro, gjërat e vogla, okej, gjërat e vogla në dukje, çdo ditë nga pak, nga 10 minuta, do bëni programi. Në bazë të këtij programi që unë kam bërë në datën 16 gusht 2020, okay, e kam bërë këtë program, ka qenë ora 8:34, vendi ka qenë këtu në shtëpi. Çfarë unë kam shkruar të ky program atë ditë? Ndihem fine, ndihesha mirë atë ditë. Jo shumë mirë, jo energjike, po mirë, pa as bosh. Ndihesha mirë. Pse? Sepse gjatë natës u çua bashkëshorti për vajzën një herë, okay? Do të thotë që unë kam bërë gjumin në rregull. Pse jam mirë dhe pse nuk jam më me pak energji, sepse jam e gëzuar për projektet që kam për të bërë. Dhe sepse është e diel, edhe po bie shi. Kjo është arsyeja pse nuk jam më energjike se sa do isha, sepse bie shi dhe ishte e diel, ndërkohë ne të dielën na pëlqen ta kalojmë në natyrë, okay? Të shërben ti jesh tani në moment këtu, okay? Të jesh me këmbën në tokë dhe të thuash pse unë ndihem mirë, pse jo shumë mirë, pse jo energjike, pse nuk ndihem bosh, pse nuk ndihem diçka, po ndihem thjesht mirë. Arsye dhe shkruash si që kam shkruajtur dhe unë. Tjetër, që të ndihem me energjike, çfarë mund të bëj? Ushqim të shijshëm, një mëngjes i mirë mua më ndikon direkt. Do vizualizosh 2 minuta, vizualizimi ndikon shumë. Do bëj pak stretching dhe do bëj seminarin e Mel Robbins. Seminarin që po ju bëj ju tani. Do e bëja, e kam bërë atë ditë. Pjesa që ne do flasim sot dhe pjesa që ne na shërben, e lëm këtë pjesën këtu. Pjesa që ne na shërben më shumë dhe pjesa se si të jemi produktiv gjatë ditës dhe të mbarojmë detyrat tona është kjo pjesa poshtë që thotë Today my top project is. Projekti im kryesor për sot është për mua ishte të mbaroj CV-n. Të bëj një CV të sakt në anglisht të përfunduar me foto, me të gjitha gati,
Atëherë të kisha një CV gati për të aplikuar për punë. Pse është e rëndësishme? Sepse duhet të dërgoj e-maile për punë. Dhe një hap i vogël që unë mund të bëj është të ulem dhe të hap kompjuterin. Vetëm kaq, më thënë që hap kompjuterin, normal që do shkosh te CV-ja dhe do punosh. Çfarë dua të tregoj me këtë? Hapat e vegjël dhe të rëndësishëm. Çfarë do të thotë kjo? Në qoftë se unë do shënoja, sot kam për të bërë CV-n, të lexoj 10 faqe nga romani, të bëj stërvitjen, të gatuaj, të shkoj në supermarket, të shkoj në farmaci, të gjitha këto gjëra, në qoftë se do i shkruaja, truri do mbi ngarkohej dhe nuk do dinte nga të niste, okay? Nuk do dinte nga të niste. Ose në qoftë se do marrim anën tjetër dhe unë do thoja, projekti im kryesor është të bëj CV-n, të kërkoj për punë, të aplikoj për punë, të dërgoj e-mailet, të shkruaj letër me referencës, po do i bëja të gjitha këto brenda një dite, nuk do isha produktive. Fundi as CV-s do e kisha bër. Prandaj themi, sipas shkollës mjekësore të Harvardit, që bëhet ai zhvillimi i vogël, po i vazhdueshëm. Zhvillim i vogël i vazhdueshëm, sepse po je këtu dhe i thua vetes sot ti do shkosh këtu, trurin e trembi nuk është në gjendje ta pranojë një ndryshim kaq të madh, sepse ne për sa bëhet fjalë për ndryshime dhe gjëra të reja, kurr nuk jemi gati. Asnjëherë nuk do jemi të gatshëm. Dhe çfarë i themi trurit? I themi që sot do bësh, do shkosh këtu. Okej, një hap larg. Nesër këtu, po mendon pas një jave do jesh këtu, pas dy javesh do jesh këtu dhe kështu me radhë. Pra ndryshimet e vogla të vazhdueshme ne na bëjnë që të jemi produktiv. Zgjidh vetëm një. Okej, vetëm një projekt kryesor gjatë ditës, vetëm një. Për sot është kjo, për nesër është diçka tjetër. Gjëra të vogla, gjëra shumë të vogla në dukje, ose mund të jetë një i projekt çdo ditë, po ti do bësh nga një hap të vogël të ndryshëm çdo ditë, që të shkosh drejt qëllimit për ta plotësuar dhe për ta realizuar këtë projekt. Atëherë, kthehemi edhe një herë te leksioni. E thamë, janë gjërat e vogla në dukje, ato mikro veprimet të themi, ato mikro hapat të vegjël në dukje, po këto janë shumë të rëndësishëm. Fundja shikoj, dhe si është kjo jetë, njerëzit e suksesshëm që na i vërtetojnë çdo ditë, nuk mendojnë gjë ndryshe nga ne, jo, ndonjë gjë më të madhe. E kupton që kthejnë botën përmbys, nuk e bëjnë, jo, asnjë gjë më të madhe. Ata janë konsistent, ata janë këngulës çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë bëjnë gjëra të vogla, të vogla, të vogla, të vogla, atë që ne nuk e bëjmë. Ne i premtojmë vetes, sot unë do shkoj këtu. Do bëj CV-n. Do aplikoj për punë, do kërkoj për punë, do aplikoj, do bëj 10 aplikime, do bëj letër në referencë, do bëj... Trurin e ka paniku, sa çfarë bën? Okej, para se të bëj këto, të shkoj njëherë në supermarket, po mirë të ulem të ha diçka se më duhet energji që të punoj më vonë. Okej, po duhet të gatuaj, po shiko vajza, duhet të luaj edhe me vajza, nxjerrin 100 justifikime, ka shkuar ora 10 në darkë dhe unë s'kam punuar fare. Qofse unë bëj gjërat e vogla dhe them, do ulem 5 minuta. Sepse që të punoj me CV-n 5 minuta do punoj, 10 minuta maksimumi. Okej? Okay? 10 minuta. 10 minuta i premtoj vetes. Afat i shkurtër kohor dhe ulesh, nuk e trëmb trurin tënd. Dhe truri është i gatshëm të ulet. Tani tjetër gjë çfarë dua të përmend. Pse themi që në mëngjes nuk duhet të prekim me dorë as telefon as një gjë nga bota e jashtme? 2 orët e para, mbasi truri jon zgjohet e vërtetuar nga ana mjekësore dhe në bas të studimeve të ndryshme shkencore, është vërtetuar që 2 orët e para pasi truri jon zgjohet janë ato orët dhe minutat që ne jemi më produktiv. Do me thënë, mund të mbarojmë më shpejt punë dhe mund të japim më energji nga vetja se sa mund të japim në drek, në bazdite dhe në dark. 2 orët e para pasi zgjohemi, është e mira që të lini projektet më të rëndësishme që vërtet doni t'i mbaroni dhe t'i përfundoni dhe të punoni në ato. 2 orë mbasi zgjohemi, lini gjërat më kryesore për të bërë. Në qoftë se jeni në punë dhe nuk keni mundësi, prandaj themi 10 minuta deri në 30 minutat e para, sjohuni pak më herët që të mund të mbaroni një projekt tuaj, nuk ka të bëjë me punën. Puna ty t'i jep rrogën dhe kaq, paguan faturat ushqesh. Që ti do punosh me projektin tënd në lidhje me ëndrat e tua. 2 orët e para nuk e bën dot të paktën gjysmëore, 10 minuta deri në gjysmëore puno me ëndrat e tua. Sepse është orari më produktiv, më i dur që ti trurit t'i japësh përgjegjësi dhe ato punët e vështira të themi. Është gati truri që t'i japi maksimumin e ti, të të ndihmoj të punosh me ëndrat e tua. Tjetër. Okej, okay, këtë e thamë, pse ta duhet rutina e mëngjesit, pse është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ne nisim pozitivisht ditën, dhe në qoftë se jemi optimist me ditën, kjo do na shoqëroj gjatë gjithë ditës, ëh.
Në qoftë se ti del nga shtëpia me mendjen që do jesh optimist sot, do jetë dita që unë do jem optimist gjatë gjithë ditës, do ja premtosh vetes, çfarë do lloj situate që do hasësh, çfarë do lloj njeriu negativ, nuk do të ndikojë. Paktën 10% mund të ndikojë që mund ta menaxhosh, por nuk do të ndikojë që të prishësh dietën, planet e tua dhe qëllimet që ti ke. Okej, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ti ke një rutinë të fortë në mëngjesin, në qoftë se je këmbgulës me rutinën e mëngjesit, të bën çdo ditë fundjavë dhe në fundjavë. Ta bësh atë rutinën tënde, të kesh kohë për veten tënde, të thuash unë vërtet po bëj këtë punë, ose unë vërtet lodhem nga fëmijët, ju shërbej fëmijëve, siç më tha një mikesha ime mbrëm, ka 3 fëmijë, ëh, 2 ka bebe, njërin e ka në shkollë, duhet bëj detyrat e saj, binjake dy të tjerat. Imagjino se sa e ngarkuar është. Ama ajo bën rutinën e mëngjesit në darkë, thot, pasi vë fëmijët në gjumë, ç'a bën? Ajo rri dhe bën trajnimin. Më shkruaj ti mbrëm, më tha pse se ke publikuar trajnimin sepse un po pres. Bën trajnimin, në mëngjes çohet, bën rutinën e mëngjesit. Çfarë do të thotë kjo? Ajo ka programin e saj, ajo po ecën para në ëndrat e saj. Pavarësisht se duket sikur po rri, ama ajo po ecën më shumë se sa unë, sepse ajo 10 minuta çdo ditë, 10 minuta çdo ditë është më shumë se sa unë që kujtohem një orë them në javë do bëj namin. Jo. Bëhet fjalë për gjërat e vogla, të vazhdueshme, zhvillim i vogël i vazhdueshëm, i përditshëm. Duhet me këmbgulje. Dhe për këtë na ndihmon rutina e mëngjesit. Kur është e fortë rutina e mëngjesit, nuk ka asnjë gjë që të të thyej dhe nuk ka asnjë gjë të heqë ato optimizmin dhe pozitivitetin që ti merr me vete kur del nga shtëpia. Atëherë. Ah, okay. Më duhet ta kthej edhe një herë këtu. Në fund të programit nuk e di sa e keni parë të programit të ditës, The 5 Second Journal, që e ka bërë Mel Robbins. Në qoftë se doni edhe një herë më thoni, u anis me email ta shikoni originalin si është. Thot, today I will stop working at, do me thënë sot, do ndaloj së punuari në, dhe duhet të vendosësh një orë. Çfarë do të thotë kjo? Në bazë të kërkimeve të ndryshme që janë bërë ku jemi. Në Harvard është bërë dhe kjo studimi. Po, është ajo që quhet Parkinson Law, do me thënë ligji Parkinson. Në qofë se ti i vendos vetes tënde një afat kohort të caktuar, sot do punoj, unë zakonisht e kam deri në orën 6:30 PM, bas dit e gjithmon, 6:30, 18:30. Pse? Sepse në orën 19, në orën 7, vjen bashkëshorti nga puna dhe ja dedikoj komplet familjes, rrim bashk, ham darkën, bizetojmë, ka ritualet e gjumit vajzat, gjitha këto ritualet e darkës. Në me thënë, në 6:30 mund mbaroj qëfar dolloj trajnimi që mund të kem, projekte, kursi gjuhës, qëfar dolloj projekti nga ana personale që unë kam, ose pun, dikush mund të punoj nga shpia, ose nuk e di ka biznesin që si i thonë, menaxhon nga shtëpia të gjitha këto. Momenti që ti vendos një afat kohort të caktuar, atëherë ti jesh i sigurt që do jesh shumë më produktiv se sa kur nuk ke afat. Në qoftë se i thua vetes, sot do mbaroj së punuari në këtë orë, ta siguroj që do jesh shumë produktiv dhe do e mbarosh atë projekt. Nuk dua të më kalojnë minutat, direkt mbas këtij trajnimi, do bëj trajnimin e radhës, do bëj dy trajnime sot. Atëherë, praktikoni vizualizimin dhe të gjitha ushtrimet me radhë. Rutina e mëngjesit të jetë sa më e fuqishme, këmbgulës me ndryshime të vogla të vazhdueshme.